Diskutimi i parë teknik i ekspertëve të nivelit të lartë për reformën në drejtësi ka dhënë rezultatet e para konkrete për formulën e emërimit të anëtarëve dhe kryetarit të gjykatës kushtetuese. Konstitucionalistja Aurela Anastasi tha pas 4 orë diskutimesh se palët parashikojnë të propozojnë që anëtarët e kushtetueses të propozohen sipas formulës 3+3+3 mes institucionit të presidentit, kuvendit dhe pushtetit gjyqësor, dhe do të kenë mandat 9-vjeçar. Po ashtu parashikohet që kryetari i gjykatës kushtetuese të propozohet nga vetë trupa e anëtarëve të këtij institucioni. Formula mbizotruese është ajo që parashikon kompetenca të ndara të organeve kushtetuese për emrimin e 1/3 secila të anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Ajo ka mbizotruar dhe ajo po mbetet deri tani. Të zgjedhur nga presidenti i Republikës, nga kuvendi dhe nga pushteti gjyqësor. Kryetari i gjykatës kushtetuese ka shumë mundësi të mbetet një zgjedhje e vet anëtarëve të gjykatës kushtetuese, e vet gjykatës kushtetuese. Gjithë diskutimi referohet rekomandimeve të Komisionit të Venecias, ndërsa parashikohet që palët të dalin me një draft të përbashkët deri në fund të muajit janar. Padyshim. Brenda muajit janar, me qëllim që të dërgohet sa më shpejt, edhe sipas kërkesës së Komisionit të Venecias. Por Anastasi thekson rolin që kanë ekspertët në këtë proces, kur tha se edhe kur të ketë diskutime politike, ekspertët duhet ta thonë variantin e tyre.